janë po që i sa kur... Por kryeminisërin edhe rama vendimi UEFA së përndeshën Shqipëri-Serbi është një vendim politik. Një konferencë për shtyp lideri mazhorancës rama e ka cilësuar të pa drejtë vendimarjen e UEFA. Duk e dënuar Serbin me vetëm dy dëndeshën shpi patifoz, UEFA nuk e ka prishur shenjën e barazimit në vendimin e saj. vetëm i ka vendosur vetëvetes një minus mafë për balë racizmit, dhe dhunës. Që dalin thuaj se kretë pa nga kjo shi masash, ku efa është përpjekur të lag të dyja palet njësoj. Por kjo nuk është drejtësi, dhe Shqipria nuk e meriton të vendosët në anën tjetër të shenjës barazimit, pas gjitha saj që ndodhi në sytë e mbarë botës. Rama ka mështetur edhe qëndrimin e Federatës Shqiptarët Futboli për të apeluar vendimin duke të eksuar se jonë nuk do lje kumur nga kjo betej, e duhe lajmruar se ndeshje e këthimi do të realizohet në stadiumin e rritë të shkodrës. Sot ka marrë edhe një vendim për t'i vërë një datë ndërtimit të stadiumit të ri olimpik të shkodrës në 15 të 2015. Në ndeshje e këthimit Shqipëri-Serbi duhet këtë vënd për të pakëtën 20.000 zemra kuqezi. Por Krye Ministri u shkundër përgjigjur dhe akuzave të opozitës se vendimi UEFA-s ka lidhje me vizitën e ti në Beograd. UEFA ka dhënë pa dyshim një vendim politik, por kjo s'ka lidhje me politik në jashmet Shqipëris, asë në politik në jashmet bashkimit Europian. është thjesht buda dhe lëk që vetëm t'i me ndosh këto. Kjo ka lidhje me politikën e brëndshmet të UEFA-s, e cila është një shtet në vete. Rama ka përsëritur se Shqipëria doli e fituar nga beteja diplomatike që pasuaj ndeshen serbi Shqipri. Se cilin ban përgjësi për vete në vete dhe se cili përcakton me gjuhën dhe me sirën e vetë, lartësinë e dignitetit vetë. Ma dhe një të vetë. vetë tani se kush del me gjatë të në të të nësë. Shefi ekzekutivit reagoj edhe më herët gjatë ditës në vendimit UEFA-s për një statusin në të cilin kishtë të zgjedhur të vendoste flamurin kuqezi